Qa mendimi keni për të rinjë të sotë? Të rinjë të? Të mbledhin mendjen, veshët ja ato, qupat që na i grisin në këto pëndonë. Një qik me tolerantë, jo, ashtu. Kurse djemë të mirë, djemë janë të regullë djemë. Mëse vajzat? Ne. Po dhe djemë veshën pëndonët grisura? E po të grisura, po janë djemë ata. Po pse? Kurse vajzave nuk ushtronë, ajo për shtatë. Sa duhet veshën vajzat? Vajzat të vishën të thjeshtë, amë. Që e kështu? Për kunda dhe, edhe nga pimpami e gjenike shumë mirë, i najrë. Nuk janë kota ta. Një arkitekt si puna ime, arkitekt tekstilesh, e ka bërë dhe atë. Shumica e të rime janë të mërgullush. Janë më të mirë nga ta që temi në kone e mberi. E shikon këtë djalin që kërë tu, këti djalit do ishte në punë ose do të qësë të do të asërisin, që ke lënë mjekër. Me shënjat huaja, plokët kështu ashtu, e priashtonin fare. Kusht le jonë dhe që të vishje, prishje mri me marifonet, dashgjeve ashtu, ja. Më mirë këshu apo atyre? Menimi jonë ka qenë më mirë atyre. Neve s'na pëlqeja, ja. Për shemëll me padalan që grisën shumë. Burë jo burë. Gruja, gruja i ka flokët, se i duke në kështu ashtu, ja. Ashtu për burë, loni flokët ka. Nuk shka. Ta tri dhe i kemi pa, tu e ashtu potjen e tja bëtë dhoqës. Ka, jeri dhe të kedi që kë otarinte. Unë se kam shkjet për rëndimi, nuk di që atëm për këta po. Për këta tanë, si duken? Po mi jam e një pjesë mi, një pjesë jo. Kanë të kërlikë që te. Ka një qikë me në masi, shumë veshë, e përdojnë pak i stravagant, auto në një pjesë, nuk më përqenë shumë. Ty të të bezdis, kur shë një qifë që puthën në publik? Ja, ke në bezdis. Të bezdis, ha? Në bezdis. Sa është gjatë tushme? I thua gjatë të në njëra, po? Ja. Se e disë e puna, e ka së mënë, a i të ofendonë, masa në... Shkohë për të rinë, që me thanën? Me menu mirë të rinjë e ta dinë se kje jetë nuk është në regullë, pse se nuk janë të usjellë mirë, janë të marë pak sasi. Po që me thënë se që bëjtë? Shumë mirë me jeni në regullë. Në regullë janë? Keni takatë, ju shkojnë vishuni, për mua akoma s'keni dalë lakuritës. E pra është mund ashtu, të kapi për eqë. Me të rinjë mërëmi në vetës.